Libri Qëllimi i Krijimit. Don se shumica njerëzve pas përsjatjeve të her pas hershme lën anash çështjen e arsyes së krijimit të tyre, është e jetë rëndësishme për ta që ta dim përgjigjen. Pa njohur përgjigjen e sakt, njerëzit bëhen të padallueshëm nga kafshët përreth tyre. Kur kënaqësia materiale bëhet qëllimi më rëndësishëm në jetë, jeta e njerëzve bëhet më e degraduar se e kafshëve më të ulëta. Pa njohjen e qëllimit të krijimit, ekzistenca njerëzore humb të gjitha kuptimet dhe në fund çoroditet. Prandaj është e rëndësishme etike për njerëzit që të dinë përgjigjen e saktë në pyetjen pse ne jemi këtu. Shpeshherë njerëzit u drejtohen të tjerëve për përgjigje. Mirpo vendi i vetëm që i qartëson dhe i saktëson përgjigjet në këto pyetje mund të gjendet në librat e shpallur nga Zoti. Ka qenë e domosdoshme që Zoti nëpërmjet të dërguarve të zbulojë qëllimin e krijimit të njerëzve, meqë njerëzit janë të paaftë të gjejnë vetë përgjigjen e saktë. Të gjithë të dërguarit e Zotit u kanë mësuar i tharëve të tyre përgjigjen në pyetjen, përse Zoti e krijoi njeriu. Libri Qëllimi i Krijimit ka për autor Ebu Amina Bilal Philips. Libri është sjellë në gjuhën shqipe nga përkthyesi Arsim Murseli. Ky libër është botuar nga shtëpia botuese Gjurma. Për ta bërë tuajin librin mund ta porositni në adresën islamishen.ch.